Pasagjerët e Albawings prej 3 orësh të braktisur në stolat e Rinasit. Në aeroportin e Rinasit, dhjetra udhëtarë janë bllokuar që nga ora 12:45, pasi presin të nisen drejt Italisë. Një prej pasagjerëve, i cili do të udhëtojë nga Tirana drejt Perugias me kompaninë e fluturimeve Albawings Airline, u shpreh se nga ana drejtuesve dhe kompania nuk ka asnjë shpjegim për këtë vonesë. Sipas biletës të dërguar nga qytetari, ky udhëtim ishte parashikuar për në orën 12:45 dhe duhet të ishin në destinacion në orën 14:20, mirë po ky orar ka kaluar dhe ata prej më shumë orësh janë tashmë braktisur në Rinas dhe janë lënë në pritje.